shtunë në falimit, e lam të kisëria Borgje Castro Zizu, se cilin a e besoj vetëm para pak minutash. Jam e bindur që çfarë nuk kanë menduar për t'in skenuar në skenë aktore të falimit. Janë gati, jeni gati apo jo? Po. Tani gjithmonë ndodh që të kjo pjesa jemi shumë kurios të dim se kush do t'jetë personajë kryesor nga aktore. Dhe në këtë rast, Castro Zizu do t'jetë Erblin Bajko. Dëshojmë si do ta luaj. Ndërkohë që Sandri dhe Jorke jeni shokët e dhomës së Castros dhe Ana dhe Lande ju jeni dy vajzat. Nuk e di sa vajza erdhën, po zeni se jeni dy vajzat. Kështu që do ta luajmë këtë herë historinë Borgj me direktiva të dhënë nga unë që do të jenë këngë dhe normal. Pra nëse them këngë duhet këndoni ndonjë këngë, çfarë ju vjen ndërmend dhe normal duhet ktheheni në gjendjen tuaj të normalitetit të folurit. O zotja fjalia na bëri që të krijojmë Castro. Fillova dhe unë se ti duhet të folur. Okej. Kjo është historia ja bosh dhe jemi gati. Ja, çuna. Vini tu më flak. Shpejt më flak, vini tu. Sot do pim, do bëhemi keq fare plak. Pse më plak? Kemi motiv më plako. Si s'kemi motiv më plak? Kemi motiv. Si nuk kemi motiv më plak, ja ke fut kot plako, ja ke fut kot plako. Këng. Ja ke fut kot plako, ja ke fut kot plako. Pëtë mërbur. Ne, sot do pim se këshu thot ky, këshu thot Castro. Castro është mi madhë dhe vishë dhe me nastro. Ne, sot do pim dhe duhet qifemi në sy, këshu që ngre e godën dhe mos e boj fjallën dy. Normal. Po, du shumë plak. Po, plak. Sot do pim sepse është 28 nëntor është dita e shlirimit, mor plak. O, të bukur. Vrap, lik në market, bje di shka për të firë. Ti tjetër, shko kontrolon në shpinë, në gjovë se ka në gjovë për të firë, plak. Po, Po pse mu pes di se ti qkosh dhe i në marketi, ma? Ule më kogra dhe dhe shko në market me në ti shka për të pjerë. O plak, idiot! Këm gjeti vodka bizele, je plak, pa pame. E lirë, ma, du fort, ajmë. Shko gjeti shka më industriale, plak, më matë, si fort, di që shka më fort. O Castro, bleva këto dy vodka, vodka tepe. Bravo, plak, jem këtu. Ue, qa këm gjetu, ma, plak, qiko, është i vodka, alkohol forenash, plak, pa pame. Kur frenash më kam frikë, mos ta frenoni qik më plak. Kur frenon gjo firma plak, a vash më plak. Ti në ke pa frena më plako. Mirë, na majnë këto këtu, do pim këto që kemi ne këtu tani. Okej. Do marim këto, do bëjmi kish. Këng. Pastaj, pini, pini, raki, me limon, me limon. O du di ajo, me limon, a o. Kut në ka i nati një do. O plak. Që të thonë, do plak. Do pa konë po akim. Ule më kogën aty dhe më qo mua se qartë temës diga tema mua. Idiot! Atere, kjo është reaki me mund t'i merë një vetëm pak erë. Amon! Se t'i deshpër, po plak. Ka mund të bëku më plak, nuk e ndi. O pse mu pesdi se ti të shishyra? Ule më kogën aty dhe shkof shishyra do se ik. Idiot! Si patajte. Mirë të, atere, bërë gëjtë të dhijë. Bërë gëjnë të lipë për qishë shqiptarët këtë që janë. Bërë gëjnë të lipë për Ismail Qemalin. Bërë gëjnë të lipë për Ismail Bejvlorën. Bërë gëjnë për Ismail Morinën. Për Ismail Kadaren. Për Itak Kuletinin. Po pse mu pesti se ti ta ngrej për Ismailat, ma. Ule më kogën atë edhe ngrej për Ismailat të lino se hitë. Idiot! Du fort, zuar! Zuar, duar. Këtë do lipë plak. Kena për të ngrejt për gjithë shqiptarët që janë gjithë botën pa letra. Ka mu letra për dozi, e lajk. I kam me dollë të kujtë dollë dzi batë, men. Po pse mu pesdi se ti të ngrejsh për shqiptarët, man. Ullë mërë kokën atë edhe gretë, o linë si shtot kjo se hi. Idiot! Ta pim me fundë, dhe mund. Po, edhe unë sem të pim dhe fundë. Me fundë, po, plak. Hajde këtu mërë plak, ku shko? Po ti kitë marë fundin, pra. Po, pse më unë pesdi se ti të pish me pantalona? Ullë mërë kokën atë edhe hajde pje me fundë, to se hi. Idiot! Hajde këtu! Hajde mërë tu! Në vijë cigare. U shenë një cigare. Këng! Kam në vëtë. Më jep një cigare se biku, bëni afare. Nuk e pi cigare, në ta të bëjun më plako. Jep për një cigare se për mikë bëni afare. Po, unë s'kam cigare se nuk kam as pare. Po, kam unë pare pëse nuk fole fare. Më jep i 2000 lekë zlale që të gjithë cigare. I 2000 lekë që në tim plak, më jep cigare të 2000 lekë. Blevër, votë këne qepës, o spa me të 2000 lekë në tatë, nuk kam ma. Po, pëse më pes di se ti të maja për shprap 2000 lekë që ma. Ule mërë kokën aty dhe më jep 2000 lekë që ose ik. Idiot! Oke, hajde këtu, do pëjmë të tjetër, shtini!
shtini, thash plak, të shtini. Hapçu! Shtet, të shtini për tek e çiftas. Idiot! Atëra, një sekond. Do shkosh ti te marketi. Do shkosh ti te marketi? Mi plak. Edhe do blesh ose futu borx, bëj diçka plak, se du fort, morëm ka fort. Edhe unë du. Haj. U më plak. Na pas kanë vjetë shkallët më plak. Pas kanë vjetë shkallët më plak. Ta tu më plak ose është të balkoni. Ule më kogra të dhe mos e hepë si shumë mena të dhe i. Ose i. Idiot. Prez, do të plak. Du fort, hajëm tu. Je të balkoni plak. Zbite. Ue plak. Qera në dy pjeshka aty më plak. Unë ziti fres italisht më plak. Kam. Sume. Atere, të shkosht i thusha ti, idioti ton, që kemi aty të shpia. Ule kohën dhe ajtë këtu të përkëfeshur gjenë të shive këta edhe se ikë! Se mu... Idiot! Ajtë tuti me! Ajtë tuti ose ule kohën aty me edhe se ikë! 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 Po idiot kur të më thush! Idiot! Ajtë se të pëmë lirë të! Bona sera! Këngë! Bona sera! Bona sera, signorina! Bona sera! Signorina! Ciao, ciao! O plak, full bardë, italisht, do t'i thush tekstualisht këtë që, do t'i thush tekstualisht këtë që. Po, cigare? Cigarete? Si, certo, që pjane, cigarete, certo! Kanë cigare dhe centro, kanë bashkë. Që a thumë, poftojt për lartë për në shpinë, o plak, po mësë i thush që jemi shqiptarë, të që jemi qak. Tu që jemi... Tek ade lartë festa parti jo shqiptarë. A që parti sopra? Si! Ma allora që bravo, që finjam, okej. Qa përshkojnë më plak? Po vinë lartë. Po vinë lartë, po përse s'mlej në rovë më plak? Do të me regullu shpinë, do të bëjmë të shkanë, do të regullu e më shpinë, atëre. Ti, i ka dhoma tjetër. Urgjet ka dhoma tjetër. Ja, regullu shpinë, jemi mirë të shqinë. Kastro, po s'kemi dhoma tjetër dhe më plak? Ule më kohën aty dhe ti ka dhoma tjetër, që i dhoma tjetër, ose i. Buonasera. Buonasera. Prego, prego. Che bello. Bello. Un më plak, shbuka kjo më plak. Se pas në që dhe dhuka, o. E shef që nga duhet e i tjetëri, hajte këtu mërte. Urë që? Ate. Po ti the ti kjo. Do vish këtu dhe do përkthesh këtyre. Dhe do ullësh kokën dhe do ikësh ose do ikësh. Idiot. Ate, të du që ilë sinjore, ko... Hajde këtu mërë plak, ku përshko? Po ti fe tike më plak! Ule më kogër aty dhe hajde këtu për këthe, ose i ikë! Idiot! Ajde, të du që sinjore... Ule më kogër dhe hajde këtu për këthe, për këthe, ose i ikë! Ikë! Idiot! Ikë! Ikë, për ikë! Ikë! Idiot! Ajde, tu më, ajde, tu! Ule kogër edhe ikë, ajde ikë, idiot, për këthe këtu! Karino, Karino. Malta. Atere, jepi të shka për pire, zë njushëve. Jo, Kosta. Kosta? Castro. Castro? Idiot. Ok, ma non ci interessa niente, vogliamo solo da bere, da bere. Sì, capisci, da bere? Da bere. Do që ne beri, thot. Qëtu? E kemi tu përbatu në bere, të farasun. Ule mërë kogën aty dhe hajte për këthek në idiot, se që atë e mërë se ik. Allora... Do t'i qërasi zonjat me dishka për t'pirë. Kej, një idoli. Një idoli? Oh, grazie. Questa è la storia di tre di noi. Io son nato per qua son babru. Lui è nato in La Praca. 21 dicembre. Viene anche La Praca per fare caffè. Diamo caffè da Praca? Da Praca. Gli uomini non cambiano, hanno soldi per comprarti, poi ti vendono. Cerca se hanno i soldi, ma questi non c'hanno niente. Questi non c'hanno un cazzo? Ma l'ho detto io, stronza, o me la stronza! Scusa, c'ho un'idea, a monti il legno 2 euro su un jeep se giunaf? Lea, se që kanë shumë ke ishë për leke dhe hajde i ki motra. Mërë. Hajde. O, qumë piva. O, pëse më u pesdi se ti të flesht 20 minuta, ma. Ule mërë kokën aty dhe si le kokën tu që të flenjë të shi. Së unë më plakë, së është mjesë, më rullena i që... O, më plakë. Tu sigurisht e këllë tukë, më plakë.
Në pas kam vjetë kukukur, më plak! Po kena pas në jemë kasë! Në pas kam vjetë dhe televizorin, më plak! Po kena pas në jetë... Ua, lavatrishën, më plak! Po kena pas në jemë... Frigoriferin, më plak! O kasë, nuk kena pas basi gjo, më plak! Po pse mu pesdi se ti që t'kishim në i gjo në emë! Ule mërë kogra të dhe hajtë, këtu prefekt, o se ik! Idiot! Në pas kam lëmë, më plak! Në pas kam lëmë në dur në gjepa, më plak! Si... 2 euro, më plak! Po ik, më plak, bli në i gjo për t'pi, nga i vodka! Po s'kena motiv, mërë plak! S'kena motiv, po shiste në dëmëtori, mërë plak! Si s'kena motiv! S'ki unë plak! Ki unë fram! Plak, kellëm vetëm, këndajmë që janë bashkë të duhet! Ta tu! Sa gjatë e kishë të këtë historinë, bu! Pesinete në topa, bu! S'pona bojmë ikë! Po për qente, jenta me Castro! Qfarë po pinit aty? Kam qëra ishë 5 jorë! Ka i televizorës kishë! Castro, si të dukë? Shumë mirë! Shtu ka qenë paka shumë, apo e kishën exageruar? Paka shumë, kisha dhe 2 dhoma, më shumë e një frigorifer. Nuk ka rëndësi, ata frigoriferin me një salqiqe brënda. U bezdis këmë duke. U bezdis të ti! U bezdis të ti! Për që u e Blini në rolin tëmë? Pa tjetër. Zërin e bënte, e qante. E kuptove që Blini ishte kast. Mirë, tani Castro, jam kuriozit të di si je me pantomimime, dhe më thënë për të reguar diçka... Mos se pyët, na 24 jam dysh. Dyshje, dhe e qarë dhe më thënë të lojë. Po, me gjitha të, s'ka probleme, dhe nëse jeti keq, është Jorka i që është 11 nga 10. Bravo, Jorka! Tek, mimofoni i prishur! E janë i të gjithë në mes të skenës... Do luajmë këtë herë me shprejje frazeologike. Shtu që rështoni, Castro ku përferon të rish? Si në vim Castron? Mes në anë? Vendoseni në mes. Vendoseni në mes. Këtu. Castro vendose në mes. E Blinë, do jesh i pari? I pari. Landi? Po. Ok. Falo. Se kam një këtë në. Ishë, ishë. Prit, prit, se kam arrua koma. PH. Ka shumë. Jepi Sandri. PH. Paka shumë. Jorke? Shka e tu fshatë. Fap!
Paka shumë. E mbarove, Jorke, u dorëzove, okej. Okay. E blin, kuptove gjë? Kjo është një shprehje tani. Frazeologjike, po, shprehje. E urt. Jo, nuk më vjen asgjë. Jorke, çfarë kuptove? Limoje demin përpara se ta therrësh. Ose e kuqja të bën dema. Po. Paka shumë. Sandri? Qumshi lopës më mirë se qumshi blet. Po. Au. Kastro. U rishë 28 nëntor akoma. Ati ja akoma në atmosferën të të, mu së tërzo. Ana? Nuk e kuptova. Glandi Tregoja. Bon deti kos. Bon deti kos. Kë ishë shpreja? Jemi gati për të ndruar vëndë, të shpreja të shpreja. Kushtë, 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 Ka gjisht? Bap, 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 bap. Ka ti trejt, ka ti dyt, bap, bap. O, o. Ok, kasë. Ok. Ho, o, o. Një, pasë, o, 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 Mos si shifti ato. Ajo është e mia, të më tregoj vetëm mu. Gaj? Paka shumë. Ting tung. Kjo propozo format. Ana. Po? La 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 la. Ding dong. Shht. Oh, yo, yo. Wow! Ai që të rreftë do. Jo, Landi. Kush të pushkaton të dashuron? Mos të ndo më shumë, është rralla Anës, Ana. Po dhe unë ato me ndoha i që të rrefë të do, po unë gjithë një tjetër që se të mdo. Po që lidhe kështë a i që të rrefë me propozimin? Po me që e do pra? A, me që në të e do. Që më bëni, me propozim, usë bërë asë propozim, thishë ullë. Ka së shfarë ishtë a i që bërë e ti? Pas ka medituar. Mos ja fut shokut. Ashtu, është preje kjo, unë. Po, mos ja fut shokut. Besoj nga ato që bëri Sandi që është Sandi mos e skalbur. O, Sandi, kush është? Kur rafsha, mos u vrafsha? Bravo! Unë e dija! Kur rafsha, mos u vrafsha? Unë e dija! Oke, mos u vrafsha, ka një të të tash! Raundi i tretë, shpetë, shpetë, Kastro! Edhe një, edhe një, edhe një! Një sugjerim! Do jem fillim të një, nëse do jem fillim. Kastro, vendosu në fund, do vendosu është në fund që ta gjesh? Jo, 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 do jem shumë precis. Stisha me e thonëse, duke i kejtë, në kërë që në tregu. Dy mirë. Pa. Ting, jo. Jo. Ting. Shkëm. Qikë që e ma betë? No. Mi. Jo. Ah, jo. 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 I'm watching you, baby. Yo, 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 Landi, heads. Whoop. Jo! E gjithët? Jo! Jo më lëshë të dorë.
mori zanatën duke. Kaj, kaj që ishë ka stropë? Nuk qarë se kaj që më... Po, s'kishë që të bëse. E blimë që e. Ruhë nga banditë. Ka stropë. Ka stropë. Ke mund dimoj ka dhe një anje në mes. Po, të trena jo. Nandi. Vaporë, jo. Dali kuqe ka një huqë. O, zonë, që se gjetë, Sandri. Të hiqë mos e këpot. Bravo. Bravo. Ordinej. Okej, jo ishte edhe mikrofoni i prishur. Zunë. Unë e me shpejt e shpejt të këvëndi. Unë duke gjetja i se atash, unë dhe mu ma ta jorkja. Kushme, mu ma të jetë, ashtë një gova. Me, më duke që ta mori zanati në Castro, Jorke. Po, po, shumë mirë. Tani, pra të dyshin nga gënjeve, do më thënë, se ishe shumë lartë të dyshin. Ja, lenë, ne. Lenë e pare, oke, mirë, tani do të qojnë një mision që është shumë i vështirë. Për iri të zëvërtetës, është gati-gati si të kërkosh gjilpërë në kashë, që thënë kësaj shprejës tjetër. A, sa bukurin kemi në këto shprejë, te edhe urta. Do gjesh një problem, do zhidhësh një problem shumë të ma. Bëshin plesht e fshatit, pjera ki, pjene jo, pjone ja shash, se këshu bëndë e Petronin luar asë, gjithar me këshu është majtër një litja jonë. O, sot i mamë. Qa bësh pikën një fjallë të urët, përshu, ma se shif qenin sy dhe ha. Shif qenin sy dhe ha. Kuj qenë, o Kastro, kuj qenë këto qërë? Ajë, në dojë. Me një pionë, e mire, a je gati për cilë dhe këtë problemin që thamë muna, po do vazhdo shpikë është fjallë të urëta? Kemi një problem, do e zidhës në një ersirë të plotë. Si i ke marrë dënet me ersirën ti, kur është shumë të erëter, jo përveç asaj që po mendonë tjetër, si i ke, a ke frike kisha fjallë? Jo, se kam. Ske në i frike? Jo, se kam. Okej. Ku ndodhë kjo ersira e plot? Jo, këtu rësutë jo nuk i fikim dritat, ne? Êshtë një vënd tjetër që i është komplet ersir, tek dhoma e erët. Sa bugur. Atër, tek dhoma e erët, në bibliotekën e një shkolle, një qiftiri dashëruar, Ana dhe Sandri, përfitojnë për të takuar fshehurazi. Kastro, ti e kujdestari bibliotekës, e ke nuhatur këtë gjënë, dhe normalisht do t'i kapë është këshu, si që thojnë në flagrancë. Po pëse t'i kapë ti, unë i lë? Po du t'i kapë është prangë. Jam kujdestari, pra. Tani, o ka zërë një sekundë, të bëjtë qartë i qka. Ka si këtë jam bitë 18 vjeshtë, një sekundë, ku është që biblioteke? Një sekundë, situatat këtu i japë unë. A, oke, mirë në falë. Dhe nuk bërë kur themi kap, do i kapër. Dhe madje, madje, nuk do më vish në studio pa i kapër dhe të mësjel është të dy këtu. Nisoni të këdoma erët, ju do tre. Ajde, shpirtin. Ajde, më prit zemra. Më prit zemra. Luni Balli. Okej. E ku është doma? Shpirtin. Zemra, ku je? Jam këtu. Ana dhe Sandri, shkonit të këcepi jua i përhershëm. Hajde, zemra të këcepi jo një përhershëm. Dhe këcepi zemra, hajde. Qysha? Këcepi shpirti, hajde. Vërdesh, me vërdesh, sa më duket më vërdet e cepi këtu. Po për që kam gjeta i cep. Hajde, shpirti, ku je? Ku këcepi? Të këcepi jo? Po. Po, oke. Vika e erë tu, se që kam boke këtë. Hajde, mi zemra, hajde. Shpirti, mos bëjmë zhumë se jemi në bibliotek. Hajde, pra, hajde. Erda, pra. Ku je, pra, se këtu të këcepi im jam? Këtu një jam. Kuje? Hajde mi tu, hajde! Hanna, a shpirtët të gëndë! O shpirtë, o zemra, të lutem, të kam zemar, se nuk do të bëjmë shumë se nga marim vesh pasaj këtë të shkollës! Qa shkollë, shkollë, zemra! A shpirtë? Shkollë, unë them të bëjmë një gjithë të bukur sot! A shpirtë? Bëjmë një bebë! Hynë Kastro, hynë kujdestari! Se kush më hynë, në qifu! Në qifu! U që është tu? Qifti të gjuat një zhurë, fshihuni. Wow, fshihu! Ana nuk e fshihur as pak shpirtim. U me ti me të fshihur. Janë të zhurë ma këtrash. Zemar, gjenj një vëtë të sigur për vetën të në zë umë qërë të ti me kam. Gjenj një frimë zë futë. Kastro, përkori në fshetësi të plotë, pasi do t'i kapësh në flagrancë. Shpirti, zemra, ku je? Këtu? Se o të qimë? Qërës në shërës?
Që priti kam që i fusë durës këti? Jo. Jam bibliotekar. Kasrë i kujtesari. Qëfar përni këtu? I përjash ju të ty, ose të dalë vetë mashkulli. Nuk ka mashkull të ujash. Qëfar përni të kosa, të dalë mashkulli. Krijoni pengesa për njëri tjetrin. Që mos ju kapi, Ana. Sibra! Homi, më qia! Kuja! Po kime? Zemra, mos u lëri që s'pët boja si gjohë! O, Zandri, ku jetë të? Kusë është, kusë është? Mos ke fritë, mos ke fritë, o? Po ke kusë... Zandri! O, Zandri! E, Rafi! I s'rim ku... Pashtërin në karikë! Shpirti! Ku i zemra? Ku ise? Po këtu mi bëndë! Kush prek mu? Hajt zemra një me! Kush prek mu? Kush prek mu? Mos prek mu? Kush prek njëri të lute! Kush është? Kush është? O së në të lute! Kush që ka të cepi ise ndi nga era? Mos lute! Kush është që prek? A prek e ta, se ta ku luta! Ta prej! Zemra, ati... Atentatim në që... Ja futë në bibliotekari... Me një këmër... Mirë, me Eduardo Kitje! E po të vi qifti vetëm edhe mos ju kapi kujtestari, unë nuk kam parë. Fyt në fjetë. Presim edhe Castro. Një orke, ka humba të vjetë. E janë, e janë. E vini. O kujtestari, po që ponë më? Se si kape? Si kape. Kapi të tjerë. Të kape më duket. Më kape më zërë, kështë gjopë. Pas një moment, unë përndesh një ato drita, ishte me kape. E pe? E pe ati brënda? Përndesh një dritë këto me nga tremë. A, ndesh në dritën. Ishte kape. Kape të vetë brojtje. Dhe Ana parë shtu është me nga rige. Nuk kam pak ujtë sarë që tonë në bibliotekë dhe gjuan me libra. Më së fuzit ajo dhoma, aty dhe duana se... Si ishte ati eksperienta? Unë akoma se kam provuar, po... Si gjej më vithet. Na të merove më burë, që apëhet ati në të famë? Gjej me mirë fjallë, zoma, gype... Mirë, tani dhe luajmë një loj... Nuk e dhja kapa, do të kapa, apo jo? Nuk e dhja kapa, do të kapa, apo jo? Nuk e dhja kapa, do të kapa, apo jo? Pres pak të sa të marojnë komentet për do më në erë. Dhe qka kape nga unë? Flas në tjenjë, në ati që kam rëpërë. Doan të si vëllove, si e. Jo, vazhdojnë, keni ndë një gjithë tjetër për dhomën e erët? Ja, me. Jo, dhomën. Ju kam betë në gjithë tjetër në mëndë shumë? Ska, me mbjullë, me mbjullë. Dhe një vënd tjetër kë ju kanë kapur? Jo, jo, asë gjithë tjetër për të reguar? E mbjullë në dhomën e erët? E mbjullë, ishala me, ishala s'ka njeri ishtë atë zanë, po... Ma ngecët në fytë, zbëm gjo. Jo, se pas kanë mbjullur akoma. Okej, vazhdojmë akoma, flasëm për dhomën e erët. No, vazhdojmë, vazhdojmë. Që janë zilë këpucët, atletët. Se është për dhomën e erët. A, jo, sërë, e mbjullëm dhomën e erët për t'kaluar në 2 në 1 me një herë tani. Do pëmi gati për par nga afur dy artista duar art duke realizuar një vepër arti tani live në Palimit, kështu që do vinë me njerë tani për të luajtur dy në njëm, Erblini dhe Jorke, ku Jorke bënduart. Okej. Castro dhe Sandri, ku Sandri bënduart. Okej. Vendosuni. Pëmi gati. Okej. Ate, ndërkohë më të gjoni që të tërgoj situatën, do realizoni një skulptur, si që shini edhe nga mjetët që keni. Erblini do i mësoj studentit të ti, pra ti e mësues, do i mësoj Castro, se si të realizoj mjeshtërisht këtë, skulptur këtu. Kur skulptura? Okej. Ja e zbuluam. Kjo është një shqitje kalli, skulptur.
Çfarë do realizoni? Jemi shumë kurioz ta dim. Menjëherë ja nisim, ja nisim. Duhet, nuk do të lëvizë, lëvizun dur. Do montojm. Ço do bëj? Ti do flasësh? Edhe unë. Jo, ço do të çan skulptura? Përshëndetje student, mirë se erdhe. Më vjen keq që nuk frekuentohet lënda ime, po s'ka problem. E vlerësoj që ti ke ardhur. Gjëja që ne do bëjmë sot është kjo vazoja këtu. Nuk do ta lyejm, thjesht do t'i japim formën me anë të baltës. 3D besoj. Sigurisht që 3D. Se skulptura vetë është një art për falënderim profesor. Atë marrim një mas. Paksa, okay, më pëlqen. Dhe duhet të japim një formë rrethore. Po. Domethënë, në fillim ta shtypim. Mund ta përplasësh. Po. Mund ta përplasësh. Po, këtë gjë mund ta bësh edhe nëse ke dikë i nat, domethënë mund t'ia bësh në fytyrë, në surrat. Po, bravo, më pëlqen djalë. Po. Bravo. Bravo. Vazhdon e shtypi me bën pet. Bën pet. Bën pet. Pet. Kërkon forcë, kërkon durim. Tani kërmo në mes duke i bërë një vrim të kish, po, zhyt e kish të thellë. Zhyt e kish të thellë aty. Bravo! Tani dy gishta! Po, zhyte, bëj një frim të madhe! Po, pa tjetër! Tani tre gishta! E këshu me radhë, dirisa të marrojnë gishta! Po! Shiko profesorin këtu, shiko profesorin! E kupton në qpik jam unë? E kuptoj! Atere, kjo është... Kjo është, si në quhet në gjuhën ndryshe, tavani. Tavani i qypit, po nga poshtë. Pra, këtë mas e vendosim poshtë. Poshtë. Tani do bëjmë pjesët anësore, ose si quhet ndryshe, muret e qypit. Muret. Marim mas nga pak. Po muret. Dhe bëjmë një pet. Bëjmë përsëri pet. Do vazhdojmë atëherë siç thash, jo djalë, sepse qypin do ta bëjmë modest, vogël, jo qyp të madh. Jo, po hello. Ja, po ke këtu vogël. Atëherë, me atë fillo me do të shkete tue, sepse i pas ke duartë shumë delikate. Jam dhe pianist. Sepse kjo është një punë me dorë, do më dhënë kjo punë bëhet me dorë. Êshtë e vërtet, profesor. Do t'i ruaj. Bëj muret atere, bëj muret, bëj peta të gjinë që ke në dorë. Bravo, djallë, bravo. Mos ke bërë që jashti, ke punuar jashtë? Dy vjetë. Bravo, oke, të duket. Bëj murin e qypit. Bëj murin e qypit. Pri, profesor. Filon i jep formën, e shikon që i ke filluar i ke dhënë formën? E për shikoj. Do më thënë, oke, ajo e jotja në me duket pak si tasë. Me gishta, me gishta, të përdor gishta, profesor Prep? Gishtat një, dy, tre, të thasht, një, pastaj dy, pastaj tre, këshu me ratë, dresa të marën gishtat. Sepse kjo punë është pundore, djallë. Oke, bravo. Atere, në basë kësaj fillu jep i formë ovale. Ovale. Një për lartë, një për lartë. Jo a shumë mërdjallë, rjetë qypin për lartë. Më fali, profesor, qëfar po mundohen i të realizoni? Po mundohen i të realizojmë një enë që po të jedhim ujë me formën e saj. Po pëse me një birë? Po sepse edhe ajo do aerosi vajzë. Po do birë i ujë? E po mos i jedhu i farë, atë e nuk bje që të dhëmë. Mirë, kjo ishte 2-1, ne të shkëputemi sa të marim vetën nga rëmuja që kemi bërë dhe rikëthemi me njerë. Mos u largoni.